Boston, Massachusetts, Federata Parashqiptare e Amerikës Vatra festoi solemnisht 113 vjetorin e themelimit organizuar nga Dega e Vatrës në Boston. Ky përvjetor mblodhi shqiptarët e Amerikës në katedralen ortodokse shqiptare Shëngjezhi, ku përmes një simpoziumi shkencor nderuan historinë dhe kontributin e Vatrës. Prezantimi u moderua nga Flamur Vezaj, kryetari i Vatrës Boston, mentor Maksutaj, përmes një video mesazhi vlerësoi punën e palodhur të Degës në shërbim të çështjes kombëtare, ndërsa sekretari i Vatrës doktor Pashko Camaj përcolli mesazhin e kryetarit Elmi Berisha, i cili theksoi se Vatra mbetet një dritë udhëheqëse për ruajtjen e identitetit kombëtar. Në këtë përvjetor u nderuan themeluesi Fanoli, Faikonica, Kristo Dako, Sotir Peci e të tjerë. Zoti Endri Kume nga çunat e Bostonit dhe Eduard Lazari nga Mas Pesa vlerësuan Vatrën si model dhe mbështetëse të gjuhës së kulturës shqiptare. Në kumtesën Vatra në Boston, sfida të vizioni, zoti Maksutaj prezantoi objektivat për ruajtjen e traditës, nderimin e figurave kombëtare, përfshirjen e diasporës, promovimin e shqiptarëve të suksesshëm, lobimin për çështjet shqiptare dhe zgjerimin e platformës së Vatrës. Sokol Paja, editori i gazetës Dielli, theksoi se kjo gazetë 116 vjeçare është institucioni më i rëndësishëm i shtypit shqiptar në SBA dhe sot zëri historik dhe regjistri i historisë shqiptare në Amerikë. Doktoresh Irisa Lili nga Vatra Miami nënvizoi rolin etik të Vatrës në ruajtjen dhe promovimin e gjuhës shqipe përmes gazetës Dielli dhe figurave si Noli e Konica. Neka Doko prezantoi lidhjen historike mes katedrales Shëngjezhit të Vatrës, ndërsa profesor Ambulena Kastrati foli për angazhimin e Vatrës në mbështetjen e studentëve dhe integrimin e brezave të rinj. Studiuesi Ilir Konomi përmes Jorit Çela i vlerësoi rolin e Nolit dhe Konicës në krijimin e një ure mediatike mes diasporës së Shqipërisë. Andrea Pani vlerësoi Vatrën si simbol bashkimi, ndërsa Rafaela Prifti e cilësoi atë kampione e çështjes kombëtare dhe të demokracisë. Zoti Mark Kozmo dhe doktor Ivi Kasimati folën për ndikimin e bursave në arritjet e shqiptarëve në fushën e mjekësisë në SBA. Në kumtesën e Faton Limanit, lexuar nga John Sylla, u theksua roli i studentëve shqiptar në avar të ruajtja e shqipes. Evans Leonin, përfitues burse, ndau rrëfimin personal mbi ndikimin e mbështetjes së Vatrës në jetën e tij. Kastriot Fetau vlerësoi Vatrën si udhëheqëse mes Shqipërisë, Kosovës dhe Amerikës përmes idealit bashkimit kombëtar. Olta Muharremi foli për kontributin akademik të shqiptarëve në SBA dhe rëndësinë e qarkullimit të trurit. Klajdi Aruni theksoi angazhimin e Vatrës në mbrojtjen e çështjes Çame, ndërsa Aristotel Mici dhe Artian Reza folën për kontributin e vatranëve në bashkëpunimin ndërshoqëror. Historiani doktor Paulin Marku përmes kumtesës së lexuar nga Erviz Dima solli në vëmendje luftën që regjimi komunist ndërmori kundër Vatrës, por ajo rezistoi me sukses duke mbetur institucioni më rëndësishëm patriotik i diasporës. Ceremonia fetare kulmoi me antarësimin e studentëve Dario Mankollari, Jessica Sirika, Altin Halo në Vatrë si shpërndarjen e 10 bursave për studentët shqiptar në Boston dhuruar nga donator shqiptar. Përvjetori 113 i Vatrës në Boston dëshmoi edhe një herë se Federata Vatra mbetet institucioni kryesor patriotik, frymëzues dhe komunitar në shërbim të shqiptarëve në Amerikë e më gjerë.